të dhëna deklarohen në rrugë anonime. Pjesëtarë të grupit hetimit theksojnë se 30 vjeçari Xhika ka përdhunuar një efektive policie që ditën e sulmit gjendej në detyrë. Jep qelsët. Kiko të takohemi? Kje gati për kushtën finale. Lejem se zbo. Mirë pashë. Dëshmitar në çështje identifikohet kolegu i policës, e cila aktualisht ndodhet në spital në gjendje të rëndë për jetën. Që do me busule? Dhe marrët apo jo? Ti nuk e interesi, Ardaj. Po me të flerë gjumë, sërë.